Më në fund shtëpi e ambla shtëpi. Mobileri Lilibare operon prej vitit 1992 në Shqipëri me showroomet e saj me standarde europiane. Ju do të thoni që Mobileri Lilibare nuk ka nevojë për reklam. Por ajo që jemi këtu është sepse Mobileri Lilibare ka arritur tashmë standardin botërore. Sta si ka ardhur koha si të shqetësohemi pak. Unë për vetën time kam zgjedhur dhe do të vazhdoj të zgjedh vetëm Mobileri Lilibare, numri 1.